Duke nis nga shqetësimet e mëparshme siç thash më sipër, ne kemi vendosur se gjithë administrata shtetërore duhet të vaksinohet. Dhe e dyta, në rast kundërt, pa patur parasysh dëshirën apo jo dëshirën e tyre, kemi vendosur se gjithë ato që cilët nuk do vaksinohen, e kanë për detyrë të prerë që të bëjnë tamponin ditën e hënë. Ne do t'i rikthena zbatimit kësaj detyre me rigorizitet, ku për tamponin duhet parashesin një fletë e cilat të vërtetojnë se janë tamponum, ose në rast kundërt një dokument i cili janë vaksinuar. Kështu që këto kushte, ne do t'i rikthena përsëri një punë jashtëzakonisht madhe me sektorin e shërbimeve për disinfektimin e gjithë ambienteve, të prekshme të paprekshme, të cilat kanë të bëjnë me qytetarin. Këto hapësira do të na kthejnë në kondicionin e duhur, këto masa parandaluese, vaksinimi e tamponimi, do të jenë masa tjera. Normalisht që masa dytë e tamponimit është një masë më e kushtueshme ekonomikisht, gjë për cilën besoj se është edhe bezdisëse, është edhe kushtueshme. Por kjo do të jetë ligj në përputhje plot me komisionin, me komitetin teknik të ekspertëve. Dhe në përputhje me vendimet e organizatës botërore të shëndetësisë. Apeli juaj i drejtuar qytetarëve? Apeli im i drejtuar qytetarëve, duke parë këtë situatë shqetësuese, duke parë këtë grafik në rritje herëherë, pse jo, edhe duke u kthy edhe në viktima, do të na bëjnë ne të mendojmë më thellë për qëndrimin tonë ndaj vetes, ndaj fëmijëve, ndaj tashmëve tonë, ndaj shoqërisë dhe ndaj asaj detyrimi shumë madhore që kemi për kryerjen e shërbimit të qytetarëve. As duhet të veprojmë në kundërshtim me këtë norma, normalisht që edhe rregulloria re e ndryshuar kohët e fundit tregon për një shqetësim në rritje, ku për cilën ne duhet të nxjerrim mësime, sepse patëm një periudhë kohë për të orientuar, për të marrë dijet minimale dhe mesatare, për qenë dhe zët, për ta luftuar në total, aja nuk luftohet me fushata, aja luftohet periodikisht, me masa konkrete si që përmerën sëtë. E rëndësishma është që mos na mungoj vaksinimi, mos mungoj vaksina, gjë për cilën qeveria shqiptare ka marrë gjitha masat, të gjitha tjerat janë të ripërushme për ne dhe kërkesa ime është në rrugë shoqërore, në rrugë miqësore, në rrugë shtetërore, të jemi të respektueshëm ndaj njëri tjetrit, të respektojmë veten në rradh parë, po duke respektuar veten me këto masa, respektojmë edhe shoqërinë, respektojmë edhe afrin tonë. Prandaj edhe një herë u bë thirrje të jemi në kryes së kësaj detyre, mundësitë e kapacitetet vaksinuese janë të gjitha, kështu që të bëjmë të pamundur të mbyllim vitin ashtu siç duhet për ta mbyllur pa viktima, pa shqetësime shëndetësore. Faleminderit për jush.